A njefë? Ha, se njofë, valaj. Je i sigurt? Jo. Nuk të kujtohet? E zmerë, që ma si unë? E zmerë, si puna jote. Puna jemi. Mirë, unë do pyes Regjinën nëse kemi zonjën Julieta dhe pastaj të shikojmë se çfarë ka mes ju të dyve, çfarë ju lidh. Që një gjë ju lidh, po do ta shohim se çfarë ju lidh. Regjinë kemi zonjën Julieta sot. Falë Zotin e këta. Artist zonja Julieta është këtu me ne, kështu që le ta ftojmë. Senjor. Nuk e njeh? Ja. Je sigur? Përshëndetje. Leshi, tu e më prej Kodbeshi. Kus? Leshi prej Kodbeshi. 50 vjetë për unë ke keshi. Ja. Ullun e aty afër me njëri tjetër, se... Pa. O, Juliet, pa ha. O, Juliet, pa ha, mojti, thot Leshi, pa. Nuk e një. Je sigur? E sigur. E në unë se një për një teme. Ore, mos në ke nga trua me ndo një tjetër. Ja. Ha? Ja, nuk ju kam nga trua. Si jeni? Mirë, si jeni juve, mirë? Mirë. Ja nga doli tani nga fute në shërë. Se? Se po zihna. Jo, nuk futeni në shërë, fare. Ore, Ardit, që ta bënë këshu? Ku shënë ki? Ku shënë ti? Unë Julieta jam, po ti? Unë e Mleshi, për i këtë Mleshi. Po si e më Julieta? Po mirë, ju mirë? Po hare li qoftë. Për hajër të qoftë, thot. Për hajër me qoftë, po për të... Për qëfarë? Hajë ku t'junë. Ju i dini. Ju i dini se për të nështë di gjo. Shiko, shikimi parë me njëri tjetërin, si është? Nuk e njo pare. Jo, po flasë për shikim të parë. Fore, ti dashë me në martu këtu në veti. Jo. Në thash ku se di. Jo. Unë jam këtë likë, avu kunor me njënës, marë tjetër në botë. Nuk merë tjetër. Viz. Po ti e ke... Ja. Julieta e di që nuk e ka bashkëshortin. Po ti lesh e ke... Shumë të mirë. Po në në thanë që se ke. Ja, ka. O e paske? E ka. Julieta, pas kemi bërë gabi. Thash pra? Keni nga tru adresë? Në fakt, nuk kemi nga truar. Ha, hore. Se këtu do vi dhe një zonjë tjetër. Pa di. Na që ti punë. Na që ti punë, vërtet. Po ja të shojmë dhe të shojmë mos e njihni apo jo. Pa di. A, thuaj.